Përshëndetje miq, ja ku jemi sërish së bashku pas një vere të gjatë dhe shpresoj pas një periudhe të bukur pushimesh, kur ju e vendosni fokusin tuaj tek Perëndia, jam e bindur se shpërblimi juaj më pas do të vijë me siguri. Pak ditë më parë u zhvillua në Tiranë nga shoqëria ungjillizuese Billy Graham në bashkëpunim me Vëllazërinë Ungjillore Shqiptare, një ndër eventet më të mëdha për kishat e krishtera në Shqipëri Festim Shpresë. Një takim ungjillizues nga Will Graham, i cili erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Will Graham është njëpi Billy Graham, ungjilltari të njohur në të gjithë botën, i cili u nda nga jeta në moshën 99 vjeçare. Will Graham përcolli në Shqipëri mesazhin e ungjillit. E për të folur për eventin Festim Shpresë, kemi të ftuar pastor Erges Biti, sekretar i përgjithshëm i Vëllazërisë Ungjillore Shqiptare, dhe pastor Edmond Lamnica, koordinator kombëtar për Festim Shpresë. Mirë se na erdhët në studio. Mirë se u gjetëm. Faleminderit. Faleminderit që gjetët kohën. Unë ju përgëzoj për punën që keni bërë ju dhe gjithë stafi për eventin kombëtar Festim Shpresë. Ka qenë një super organizim, e kam shijuar pafund. Por unë do doja të na përcjellni emocionet e asaj dite, momentet kyçe të atij organizimi. Ka qenë një ditë e bukur, një kohë gjatë përgatitore, kemi pasur një grup shumë bashkëpunues, të cilët kanë qenë pjesë e gjithë organizimit, edhe më në fund besojmë që arritëm me sukses. Faktikisht eventi në vetvete ka qenë si konkludim. Mm-hmm. Por puna ka filluar ashtu siç tha Gesti që më përpara. I bie domethënë rreth 6 muaj, 8 muaj. Ne është dashur 6 muaj. Kemi pasur për këtë organizim. 8 muaj, po. Janë bërë trajnime ungjillizimi, rreth 15 trajnime ungjillizimi në qytete të ndryshme. Mm-hmm. Ku kanë marrë pjesë 580 veta në këto trajnime. Mm-hmm. Për të trajnuar për ungjillizimin dhe konkludoi tek eventi Festim Shpresë. Për mua, gjëja më emocionuese që pash në vend ishte momenti kur erdhën njerëzit, domethënë për të pranuar Jezusin një përgjigjen thirrjes. Ajo ishte e prekshme. Dhe ishte hera parë një event i tillë në sallën e Kongresave në Tiranë. Përveç takimeve ungjillizuese që dikur vite më përpara kanë qenë në pallatet e sporteve në Tiranë. Ka disa vite në fakt që nuk janë zhvilluar takime të tilla ungjillizuese. Takimi i fundit kombëtar që ne kemi zhvilluar ka qenë në qendrën Nën Tereza, të sheshin Nën Tereza, ku jemi mbledhur për festimin e Pashkës, marshimi i Pashkës, dhe ky ka qenë përpara 3 vitesh, dhe tashmë kemi organizuar Festim Shpresë në Pallatin e Kongresave. Po, që ishte një super event i madh. Për çfarë u fol në këtë takim për ata që nuk ishin aty të pranishëm dhe kanë interes për të ditur mesazhin? Kush ishin folësit të ftuarit? Festim Shpresë, në fakt është diçka e bukur sepse për para një vite gjysëm, po thuaj se unë jam kontaktuar nga zvëndës presidenti Billy Graham Association, a i ka ardhur vetëm për gjysëm dite në Shqipëri, të gzyrat e vushit, mm-hmm. edhe ne kemi pas një diskutim bashkë, edhe nga diskutimi ata kanë pyetur cila është nevoja me madhe për shqiptarët, edhe nuk e di për një kohë gjatë unë e kam djerë në zemër që shqiptarët ka nevoj për shpresë, edhe me njëherë erdhëm me këtë titull, Festim Shpresë, ne festojmë shpresën që Jezusi sjell në jetën tona. Edhe përmes kësaj teme ne kemi vendosur që të bëjmë këtë aktivitet madh duke sjell, duke ungjillizuar njerëzit në Tiranë, në Shqipëri, mm-hmm. për t'u treguar atyre se ku mund gjendet shpresa. Patjetër takimi ka pasur këtë mesazh shpresë nga Willy Graham, i cili ishte forcë kryesor. Gjithashtu ne kemi pasur muzikë nga një grup shqiptar, të cilët kanë qenë nga kisha të ndryshme. Kemi mm-hmm. pasur muzikë nga një grup i ftuar nga Amerika, The Afters, pa. Edhe ka qenë një emocionuese vërtet. Ishte një takim i bukur. E do ndalemi pak më pas tek emocionet që solli edhe grupi shqiptar dhe grupi The Afters. Por qëllimi kryesor ishte që njerëzit të pranonin Jezusin. Pra, gjithë kjo u organizua për këtë qëllim. Më tregoni pak për këtë moment, edhe çfarë ndodh me besimtarët që pranojnë Jezusin? Si e keni menduar shpërndarjen e tyre në kishat lokale? Ashtu siç the, domethënë takimi ka pas një qëllim. Qëllimi ka qenë predikimi i ungjillit. Nuk ka qenë një takim për kishat, megjithëse kishat janë të ftuara, ishin të ftuara, mm-hmm. që të cilnin dikë më vete që të dëgjonte ungjillin. Pra, mesazhi ka qenë një mesazh ungjillizimi i mirëfillt, i saktë, domethënë dhe drejt në temë. Pra, ka qenë një mesazh që i adresohej të humburve, mm-hmm. atyre që nuk e njohin Jezusin. Dhe
pas kësaj gjoje, domethënë ne kemi biseduar si grup dhe faktikisht domethënë si grup pune dhe janë bërë ato përgatitjet më përpara që njerëzit që pranojnë Jezusin të ndiqen. Ne kishim në takim disa këshilltar që janë njerëzit e trajnuar të këto trajnime që sapo thash, që këta këshilltar do bashkëpunonin me ne që gjatë kohës që njerëzit do i përgjigjeshin thirrjes dhe do dilin përpara, ata do vinin bashkë me ta me një pako ku kishte disa materiale, pjesë materialeve ishte edhe një kartë që çdo individ duhet të përmbushte me dhënat e informacionin vet personal. Pastaj ne do ta shpërndanim këto në kishat pjesëmarrëse, në kishat që kanë bashkëpunuar ose kanë sjellë njerëz, dhe këta njerëz do ndiqeshin, që do thotë do kontaktoheshin personalisht për të sjellur në kishat lokale, për të instaluar nëse mund të them kështu, për kishat lokale, për qenë pjesë e këtë. Kjo faktikisht është një punë që evenimenti në vetvete ka qenë si konkludim, por puna më e madhe është bërë përpara evenimentit. Po. A keni një bilanc të numrit personave të shpëtuar atë ditë? Po, më një herë në fakt pas festës që kemi pasur, eventit që kemi pasur, grupi punës është mbledhur edhe të them të drejtën ka punuar deri në mbrëmje vonë, ndoshta deri mesnatë edhe më pas, duke parë të gjitha kartat. Nga numri që ne kemi pasur, kemi pasur karta rreth 185 që kanë dashur të kenë një vazhdimësi edhe të lidhen me kisha lokale, por në fakt numri i përgjithshëm i personave që kanë dalë përpara dhe janë përgjigjur thirrjes për të pranuar Jezusin kanë qenë rreth 400. Po, edhe në fakt një pjesë e tyre nuk i kanë plotësuar kartat, edhe un mund të tregoj një dëshmi për shembull. Kanë ardhur, un kam ftuar disa miq të mi, edhe ata kanë ardhur aty përpara edhe kur i kam parë jam gëzuar, kam falënderuar Zotin, pastaj kam shkuar, i kam takuar edhe duke dashur t'i përmbahem rregullit që ne kishim vendosur për të plotësuar kartat, i kam pyetur, po ju i plotësuat kartat? Ata më pandë, thamë, po që duam kartat, ne të kemi ty, do vim të këty. Kështu që numri, po pra, numri ka qenë shumë me i lartë, në fakt, për vazhdimësi ne kemi pasur këtë numër kartash. Kishim një paketë, që brenda kësaj pakete ishin dy libra. Një libër ishte për, domethënë, inkurajimin e besimtarve në rrugën e besimit, një letër nga Will, Ungjilli i Gjonit, disa materiale që përfshinte. Kurse i po. Një libër tjetër kishte të bënte me 10 leksione bazat e besimit krishter, që është material ndjekës për këta individ. Po dhe nga paketa që ndam apo jo, ishte rreth 400 paketa. Pa. Dhe më thonë për njerëzit që pranojnë Jezusin, që dalin aty për herë të parë. Pa. Por karta, dhe më thonë, ata persona që shënuan kartën ishë normalisht më pak. Pa. Le të rikthehemi pak emocioneve në sallë, ku Willy bëri simbolin e shqiponjës dykrenare. Ishte një gjest mjaft emocionues. Mm-hmm. Le ta dëgjojmë edhe komentojmë më pas. Jan Willy! Dhe kur vjen puna tek gjesti i shqiponjës, shqiptar gjithmonë janë entuziast. të gjithë ne prekemi kur shohim shqiponjën. Në fakt, unë duhet të them diçka për këtë. Të premten në drek, ne kemi pasur një takim me presidentin e Republikës, Zotin Ilir Meta, edhe kemi qenë në zyrën e tij, kemi folur për shumë gjëra, edhe vet presidenti ka thënë Willit që kur t'jesh përpara, qofse do ketë 3.000 shqiptar, është mirë që ti të bësh simbolin e shqiponjës, edhe të gjitha ta do knaqen. Edhe Will tha, unë do të mbaj mend atë, edhe disa herë ka pyetur gjatë ditës që duhet kujtohem për të bërë simbolin e shqiponjës për para shqiptarëve. Shumë emocionante. Dhe pas kanë suar Willy simbolin e shqiponjës. Pastor Gesti, Pastor Mondi, më tregoni pak pas skene, pas kuintave, ose ndoshta në ato momentet e misis me Willin, çfarë natyre ishte? Çfarë ju bëri përshtytje nga takimi, qoftë edhe në një kafe me të, nëse kishit kohë për të takuar? Në fakt, dy ditët për para eventit, ne kemi kaluar shumë kohë me Willin, kemi folur për shumë gjera. Unë do thoja, ishte një i thjesht i cili më përpara se ai të vinte ne po krijonim atë imazhin që do jetë një person i ftohtë, strikt dhe që do vetëm të bëj punën, por në fakt ai ishte një person shumë miqësor. Kemi fol për çështje të ndryshme, kemi fol për familjet, kemi folur për jetën
e thjesht që mund të bëj edhe në brenda shtëpisë, punët e shtëpisë që mund të bëj, kemi prekur shumë aspekte tjetës gjatë kohës që kemi qëndruar bashkë, edhe ka qenë një kohë e bekuar, do të thëja, të ndani me të këto ditë. Duke shumë njëri i thjesht, shumë njëri i përullur, shumë normal. Po, edhe unë pata mundësin të atakoj nga afër në intervistën që ne si televizion i morëm Willit, dhe edhe unë kisha përpara ato panorame në një personi strikt me autoritet, por ai hyri me një thjeshtësi, për ulje shumë të madhe, ma bëri më të lehtë edhe intervistën që kishim, intervistën ekskluzive, do ta transmetoj më vonë gjatë këtij programi. Do doja të ndaleshim pak te pjesa e muzikës, ajo i dha hov skenës, se solli një tjetër dimension atë sallë. Muzika shqiptare, na e përshkruani pak këtë moment të emocion. Muzika shqiptare, si vllazëria ungjëllore ose gjithmonë ne jemi përpjekur që të kemi përfshirje sa më të madhe të kishave. Kështu që kur kemi formuar grupin me grupin muzikor që do të na drejtonte në Adhurim Shqip, ne u kemi kërkuar që të jenë persona që përfaqësojnë kisha të ndryshme, duke u bashkuar, duke u përgatitur edhe të na drejtonin adhurim në eventin e madh që kishim. Kështu që besoj që ishte një bashkim i mirë i disa kishave për të na drejtuar gjithëve në adhurim. Po, nisi bukur, nisi këndshëm, më pas shumë entuziazëm i dha grupi që ju kishit ftuar nga Shtetet e Bashkuara, The Afters. Si ishte takimi me këtë grup, diçka nga skena, nga takimi me të? Unë po ata mundësi të bisedoja pak me të. Dhe a ishte shumë individ i qeshur, shumë i sinqert, më bëri përshtypje solisti, po flasë për solistin. Se ato po ta mundësi të takoja. Edhe me një dashuri të madhe, do më thonë, dhe ishin shumë entuziast që ishin arë në Shqipëri. Madje në postimet personale të ti, do më thonë, në Facebook, të rëgonte si kishte qenë një rast, do më thonë, diçka shumë entuziaste. Po, një eksperiencë bukur në Shqipëri. Eksperiencë bukur në Shqipëri. Mendoj që gjithë ka ndalë me një dëshmi, me një përjetim shumë të veçantë. Me një shije të mirë atë ditë. Por me sa pashë dhe do shohim dhe pamim vazhdim, grupi The Afters kishte premisa për ta mësuar gjuhën shqipe, se solli një këngë në shqip që e ngriti skenën në sallë. Le ta dëgjojmë. Është grup vërtet i përgatitur, se këngët e grupit dëgjohen çdo ditë në valët e Radio 7. Në fakt, ne kemi pasur mundësinë që të dëgjojmë edhe çdo mëngjes, ne bënim një kodevocioni me grupin e punës, edhe grupi The Afters na drejtonte në adhurim, edhe pas devocionit solisti ka ardhur edhe na ka pyetur a mund të përkthejmë këto këngë, dhe ne i kemi treguar se si përkthehet, por nuk menduam asnjëherë që ata do mësonin kaq shpejt. Do e performonin aty. Po, ata këndonin, edhe i kam parë disa herë në fakt, edhe gjatë përpara se ata të dilnin gjatë eventit, ai këndonte këngën shqip, në mënyrë që ta kujtonte. Ishte shumë bukur në fakt kur e ka kënduar aty përpara dhe është ngritur e gjithë salla. Po. Dhe vlen të theksohet edhe për shikuesit e të vështat që grupi The After nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka performuar në skenat e krishtera të huaja që prej vitit 99, janë autor të 6 albumeve me këngë, gjithashtu muzika tyre është përdorur edhe si kolonë zanore e mjaft filmave të huaj. Rikthehemi tek një pjesë tjetër e eventit kombëtar Festim Shprese, po vështirësit që keni hasur, se ne po flasim për anën e mirë, se ne që vim aty nuk e shohim të pjesë që ju e keni hequr e kaluar. Shiko, pa tjetër për një pun të madhe ka shumë vështirësi, por ajo që do të thoja është kur ti she frytin fund, i harron ato kohët e vështira. Ato largohen fare. Por që normalisht ka pasur vështirësit e veta, sfidat e veta, nga njëherë dhe shumë të mëdha, dhe të natyrshëm, sepse du të kuptojmë diçka. Ky nuk ishte një koncert, një koncert që mund të bëhet si gjithë koncert tjerë. Ky ishte një koncert i mirëfillt ungjëllëzimi, dhe ka oponenca fërmërore, pra mbretëria e rësies nuk do që drita të predikohet, drita të përqohet. Dhe në prapa skenë ka gjëra dhe ka pasur shumë gjëra, por lavdi përëndis më shumë lutje, dhe më thonë
lavdi përëndis me hirin e ti, unë mësoj që ka qenë dora Zotit, ka qenë dora Zotit që e ka mundësuar. Normalisht ka qenë në punë grupi të gjithë neve, gjithë se cili ka pas pjesën e ti, pastorët e kishave lokale që kanë marë pjesë me zelë dhe me dashuri që kanë cilur kishat e tyre, dhe më thonë kanë cilur besimtarët, kanë dërguar ndimësat, kanë ndihmuar me këshilltarët. Mm-hmm. Pra, gjithë cili ka një pjesë të vogël, megjithatë do të thonë ka qenë dora dhe hiri i Perëndis që arriti të ndodhte këtu vend. Është vërtet, Pastor Mondi, dora e Perëndis ishte e dukshme sepse u treguan këtë e treguan dhe rezultatet në fund. Do doja që po argëstoj. Jo, unë doja vetëm të shtoja diçka që në mes të gjitha sfidave ne dim që Perëndia ka qenë ai që na ka drejtuar, na ka dhënë urtësi për të vazhduar, edhe diçka që unë dua vërtet të përmend dhe them që ka sjell një frym tjetër, një lehtësim tjetër është brenda pallatit kongreseve. Ne kemi hapur një dhomë 48 orë përpara eventit, edhe 48 orë atje ka pasur kisha të ndryshme që kanë ardhur për lutje. Imagjinoni gjatë ditës, gjatë natës për 48 orët para eventit, ne kemi pas njerëz që janë lutur brenda pallatit kongreseve, kanë shkuar në për karriget ku do uleshin njerëzit e rinj, janë lutur për personat që do uleshin atje, në mënyrë që fryma e Perëndis të prekte, dhe unë besoj që kjo ka qenë e mrekullueshme. Vërtet, rrethuar me lutje pas kemi qenë, gjithë juve ne. Dhe kisha lokale dhe njerëz të ndryshëm që janë lutur. Mm-hmm. Pastaj edhe puna e grupit, koordinatorit rajonal, koordinatori i Veriut, pastor Aleksandri, koordinatori i Lindjes, pastor Ariani, koordinatori i Tiranës dhe Perëndimit, Rioli. Të gjithë njerëzit kanë punuar dhe janë lutur. Pastaj grupi që kemi punuar, domethënë grupi si thosh i zyrës, Thesarmbajtësja, Preventin, Andi. Gjithashtu, domethënë si që merrej me gjërat praktike, domethënë të gjithë njerëzit kanë qenë duke bërë punën e tyre, kanë qenë duke lutur dhe ka qenë një punë në grup, por të një eksperiencë shumë e mirë shumë për eventin. Shumë e jashtëzakonshme. Unë për shkakun si individ, si koordinator kombëtar, falenderoj Perëndin për gjithë ata që na kanë asistuar dhe na kanë ndihmuar. Por domethënë gjej mundësinë dhe rastin edhe për ta falendëruar domethënë edhe e ta themin studio. Pastor Augustin, si ka qenë një mbështetje e jashtëzakonshme për gjithë evenimentin. Domethënë, një ditë domethënë ishim duke pirë kafe, po i thashë nëse nuk do kishim pas mbështetjen tënde, nëse unë personalisht vetë nuk do kisha pas mbështetjen tënde, dhe ne të gjithë tjerë nuk do kishim dalë. Ma vjen mirë për këtë mbështetje që keni dhe unitetin me njëri tjetrin. Kemi qenë një grup i mirë. Uh-huh. Puna. Vërtet më vjen mirë për këtë. Do doja të ndalesha pak tek Billy Graham, tek gjyshi i Will Graham, sepse shërbesa me të njëjtin emër vazhdon, pasi i ndjeri Bill Graham nuk jeton më. Jetoi 99 vjet. Mm-hmm. Perëndia e mbushi plot me jetë, e ngopi me jetë. Por si e keni parë ju gjatë postimeve dhe takimeve ungjillizuese të postuara në internet apo YouTube figurën e tij dhe personalitetin e tij? Mua personalisht më ka pëlqyer mënyra edhe autoriteti që ai kishte, që nga timbri i zërit, mënyra si qëndronte në skenë. Pra Perëndia e vërtetë kishte vajosur për këtë gjë. Mm-hmm. Unë do të thoja që Billy Graham ka qenë i vajosur për të ungjillizuar edhe me qindra mira persona kanë njohur Krishtin, kanë njohur shpëtimin ose mund ta themi kanë njohur shpresën për shkak të tij, për shkak të gjërave që ai ka bërë, të fjalëve që ka thënë, predikimeve të tij. Dhe vërtet jemi falënderues për punën që ai ka bërë gjatë këtyre viteve dhe ne dimë që tashmë ai është me Perëndin. Por ne kemi dëgjuar shumë, kemi lexuar për të, kemi parë në internet për të, por gjë më e bukur ishte të dëgjoje nga vetë grupi organizator histori të ndryshme edhe se si Billy Graham ka folur personat cilët na kanë asistuar ne apo kanë qenë për krah nesh, ata kanë qenë për krah Billy Grahamit vite më parë në eventet që Billy Graham organizonte dhe ata tregonin histori apo dëshmi të ndryshme. Nuk e di, por shumë herë tregonin edhe histori për të qeshur, histori të cilat ti mendon që vërtet kanë ndodhur këto apo Billy Graham mund të ishte një njerëz kaq i thjeshtë. Unë mbaj mend na ka treguar koordinatori i Billy Graham Association, i cili vinte shumë shpesh këto kohë të fundit në Shqipëri, ai më tregoi një histori. Besoj kemi qenë bashkë.
ai tha Billy Graham do shkonte një ditë, kishte një festim shumë të madh për të bërë në event Amerikës, edhe përpara se të shkonte në këtë festim, tha, ai ndjen në zemër që donte t'i shkruante bashkëshortes një letër. Edhe shkruan këtë letër për bashkëshorten, dhe thotë duhet shkojnë në postë, atëherë s'kishte telefona, s'kishte e-maile, edhe do të shkonte vetë në postë për ta postuar, edhe donte që gjatë kohës që do të shkonte edhe të kalonte kohë me Perëndinë edhe të ecte të mendonte për eventin që do të kishte në darkë. Edhe duke shkuar thotë takon një djalë të ri dhe e pyet, "Më fal, ku është rruga për tek posta?" Edhe ky djalë sheh dhe ja shpjegon, ec në këtë drejtim edhe ktheu në këtë vend edhe aty është posta. Dhe përpara se të largohej Billy Graham kthehet edhe i thotë, "Shiko, ti duhet vish sot në dark në këtë vend sepse unë do të tregoj rrugën për në parajs." Dhe ky djalë sheh dhe i thotë, "Ti nuk di rrugën për tek posta," i tha, "do më tregosh mua rrugën për parajs." Edhe ka pasur kaj shumë nota humori edhe gjatë punës që bënim, histori që dëgjonim për Billy Graham, për pa tjetër a i ka bërë një punë mrekullueshme për ungjillin në botë. Po, Pastor Mondi, si do të na përshkruaj e figurën e Bill Graham? Unë mund të them diçka nga sa e njohun, nga sa njohë rrëth shëbesis ti, besnikëria e thirrjes. Një nga kriteret kur përmendet emri i tij është dikush që përkushtoi jetën e tij ndaj thirrjes, sepse ne të gjithë kemi thirrje të ndryshme. Ai ishte thirrur për të qenë ungjilltar. Kjo nuk ishte në bazë të aftësive të tij, por ishte në bazë thirrjes Perëndis. Por ai gjithmonë qëndroi besnik thirrjes dhe besnik mesazhit. Deri në fund të jetës së tij ai nuk e ndryshoi, nuk e alternoi mesazhin që ai kishte. Ngeli po i njëjti mesazh me po të njëjtin pasion. Edhe kjo ja vlen shumë për të theksuar dhe ja vlen për të marrë si shembull në jetën e tij. Po, dhe do doja të shtoja që Bill Graham pati një influencë të madhe. Sërish sa për informacion dhe për ata që po na ndjekin, Bill Graham ka qenë për vite në shekullin e 20 këshillues i disa presidentëve amerikan, deri tek ish presidenti amerikan Barack Obama. Gjithashtu në fjalimin e fundit përpara kombit amerikan, përpara se ai të mos jetonte më, solli mesazhin edhe rëndësinë e një rrizgjimi shpirtëror tek krishterët e kishat shqiptare. Gjithashtu shumë e rëndësishme për të ishte kuptimi i kryqit jo si një kryq varur në mur apo si një varse në qafë, dhe e cilësoi jetën me Zotin një jetë plot me surpriza. E në fakt 60 vite të shërbesës së tij janë prekur zemrat e 200 milion njerëzve në 185 shtetet botës. Pra, kjo është dëshmi që ungjilli ka fuqi. Besoj se ka pasur fuqi dhe ka një jetën tuaj. Keni dëshmi për këtë apo jo? Patjetër, në shërbesat që bëjmë çdo ditë ne kemi parë që ungjilli është e vetmja forcë transformuese. Është ajo që transformon zemrat, është ajo që transformon jetët, transformon komunitetet. Më thënë edhe ne gjithmonë jemi, ndërsa jemi thirrur të shërbejmë, ajo që ne predikojmë çdo të diel apo çdo ditë në fakt, sepse predikimi nuk duhet bërë çdo diel kur jemi në kishë, por çdo ditë është që vetëm duke ardhur çdo ditë përpara kryqit Jezusit edhe duke lënë barrat tona, vetëm këtë mënyrë ne do të shohim fuqinë transformuese të kryqit edhe të gjakut Jezusit. Faktikisht qëllimi dytësor, le të themi, i eventit, i të gjithë eventit, jo vetëm eventit me datë 30 gusht, përveç se, domethënë, qëllimi parësor ka qenë predikimi i ungjillit tek për ata njerëz që nuk e njohin Jezusin, po qëllimi i dytë ka qenë motivimi i kishës lokale, nxitja e kishës lokale, sepse të gjithë drejtuesit, të gjithë përfaqësuesit e shërbesës ku erdhën këtu, ata dëshironin që kisha lokale të përjetonte një gjallërim. Kisha në Shqipëri ka nevojë të gjallërohet dhe ka nevojë për prekjen e Zotit, për gjithë besimtarët të kuptojnë kush janë dhe të dalin, të ungjillizojnë, të ndalin lajmin e mirë. Në një farë mënyrë ky eventi ishte si thua një shtytje për ta nxitur kishën, që është momenti që ne dalim të predikojmë ungjillin për të motivuar kishat lokale. Ky është qëllimi i trajnimit në vetvete. 15 trajnime që ne bëm, se si të pajisim kishën lokale me informacionin, me potencialin e nevojshëm biblik, që dalin dhe të predikojnë ungjillin në vendin e tyre, të dalin në punën e tyre, në ambientin e tyre ku ndodhen. Kjo është diçka që u theksua, domethënë, dhe unë besoj dhe uroj me gjithë zemër
që ky mesazh të jetë kapur nga kisha lokale, që të ketë filluar diçka që të trazoj kishat lokale, që të dalin të predikojnë ungjillin sepse ungjilli është jeta. Po. Mm-hmm. Dhe si do ta përkufizoje pastor Mondi fuqinë e ungjillit në jetën tënde? Kur gjithmonë kur përmendet fjala ungjill, një term tjetër që është sinonim me fjalën ungjill mund të jetë termi transformim. Kur dikush pranon ungjillin, Pali tha që ungjilli është fuqia e Perëndis për shpëtimin e cilëdo. Mm-hmm. Për shpëtim, për transformim, për ndryshim. Kudo ku ka ungjill, ka transformim fërmërisht, shpirtërisht, mendërisht, fizikisht, në çdo kudo ku predikohet ungjilli, ka transformim. Prandaj ne duam që ungjilli të predikohet në vendin tonë, dhe faktikisht kemi biseduar disa herë me Gestin, se sa e rëndësishme është jo vetëm thjesht që të bëjmë një event festiv dhe njerëzit të vinë të duar tërkasin dhe pastaj largohen, po të filloj diçka brenda kishës shqiptare, të nxitet kisha shqiptare, sepse ky kom ka nevojë për transformim dhe ne e dim që është vetëm fuqia e ungjillit Krishtit mund ta transformojë kombin tonë në gjitha nivelet e ekzistencës. Ju falenderoj. Edhe ju uroj shumë suksese në realizimin e të tjera eventeve ungjillizuese në Shqipëri. Mm-hmm. Faleminderit. Ju falenderojmë edhe ne ju. Faleminderit që na ftuat. Është kënaqësi të shëndet. Mos u largoni, qëndroni me ne, pas pak do të jemi me një intervistë ekskluzive për TV7 Albania me Will Graham.